Parlamenti hapi rrugë punës së komisioneve parlamentare, por mazhoranca dhe opozita u përplasën për raportimin e institucioneve të pavarura. Partia Socialiste propozoi një mbledhje të përbashkët, por sipas Partisë Demokratike, SPAK apo Prokuroria e Përgjithshme nuk mund të raportojnë edhe tek ligjet dhe tek Komisioni Xhafaj. Është e pakonceptueshme që të kemi një komision parlamentar për nisma qytetare dhe monitorimin e institucioneve, të cilët do të dublojnë punën e komisioneve tjera. Jeni në shkelje të Kushtetutës dhe në shkelje të rregullores së Kuvendit për sa i përket kësaj pike. Jo, ne do ja ndryshojmë faqen raportimeve dhe përfshirja si komision përgjegjës i komisionit për nismat qytetare dhe mbikëqyrjen institucionale është gjëja më e mirë që po bëjmë. Mbledhjet do të jenë përbashkëta. Sali Berisha nuk ishte në seancë, por akuzat e fabrikuara në Selin Blu në kuvend i solli Flamur Noka. Në emër të qeverisë përgjigjen e mori nga zëvendës kryeministria Belinda Balluku, e cila i kujtoi njollën e non gratës amerikane dhe kush po e dëmton imazhin e Shqipërisë në botë. Aruba, takimi i Arubës është lemeritës, që tregon se si bosët e narkosit ulen me qeverinë shqiptare. Të gjithë kolegët e mi këtu nuk kanë qenë kur në Aruba, edhe mund t'i kishte rënë rruga për punë apo për nuk e di konventa, takime etj, po asnjëri nga ne nuk ka qenë në Aruba. Kështu që nëse ke informacione, bën mirë mos hedhësh tym siç i hidhet kosherës bledhve dhe dilni pastaj dhe gumzhini para kamerave dhe se dini as vetë se çfarë thonë, por vëri emra. Kush janë ata që kanë shkuar në Aruba, se ne këtu nuk kemi shkuar në Aruba. Lajmi i mirë i kësaj seance është se deputeti i ri i opozitës, i njohur deri dje si djali i Faribaliut, gjeti një emër. Ti bukurosh, mos fol për momentin. Faleminderit për bukuroshin, po mu bukurosh kështu kam lind. Problemi që është tani, ky filloi të besoj që është bukurosh, kjo është më e keqja. Dhe do me thënë, dhe pashon bukurosh ças thoshte, tani me këtë epitetin do të çmendet fare, po s'ka gjë do ta pranojmë. Pretendimeve të demokratëve për shkelje të rregullores ju përgjigjen socialistët që janë ulur rishtasi në parlament dhe këtu Zeqire Çaushi një mesazh e kishte edhe për Bardhin. Kthehemi në normalitet me ato konsensusin e duhur, gazi patjetër, nuk është se atë sjellje ka gazi edhe ju të tjerët që si gazi do përfundoni. Edhe ne deputetët e rinj ishim përgatitur për debatin politik, ndërkohë këta na e shkatruan atë mundësi siç këta kanë ditur të shkatrojnë gjithçka deri më sot. Por në këtë seancë nuk mungoi as diella. Foli diella dhe në OKB, por nuk u çua njeri atje për pjetë, as nuk kërceu, as nuk shkuan për të bërë grushta.